Aktoria e mirë njohur për publikun shqiptar, Raimonda Bulku. Sigurisht shëmbetet një ndër aktoret më të mira dhe në karrierën e saj numëron disa prej roleve kryesore. Raimonda është një ndër femrat më të bukura të estradës shqiptare. Ajo ka ditur të luajë më së miri rolet. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E dhëna dhe madje është edhe artiste emerituar. Raimonda ditën e sotme është 64 vjeç. Ajo ka 40 vite martesë. Madje nga jeta e saj dihet shumë pak. Raimonda është e martuar me Fatos Pashkon dhe janë të rralla fotot e çiftit të cilat janë publikuar në rrjetet sociale, apo nëse kërkon emrin e aktores, nuk gjen asnjë foto të përbashkët me çiftin. Ajo ka qenë shumë rezervuar për sa i përket jetës së saj private. Madje Raimonda është përfolur në një lidhje me shkrimtarin Ismail Kadare, por që këto zërat u mohua nga vet artistja, e cila foli për sa i përket këtyre fjalëve të cilat qarkullonin dhe madje u shpresh shumë e zgënjur dhe e befasuar nga lajmet të cilat dalin. U paraqitua gjithashtu edhe për rolin me aktorin Ndriçim Xhepa, të cilën ushtrin të dy në një park dhe madje e quajton femër imorale, por ka qenë bashkëshorti i saj Fatos Pashko, i cili e ka mbështetur gruan e tij në çdo rol që ka patur, madje shkonte edhe vetë bashkë me djalin për ta inkurajuar dhe sigurisht për të patur skena më të bukura në film, pasi ai e dinte shumë mirë që këto janë pjesë e punës dhe profesionit të saj. Raimonda vazhdon edhe sot e kësaj dite të mbetet një femër shumë e bukur edhe shumë e dashur për publikun shqiptar. Thank you.